Video e publikuar një ditë më parë nga opozita për të cilën kjo e fundit akuzon drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardan Didi, se ka vrarë pengun e Flamur Pislit në vitin 99, është bërë objekt debatesh në parlament. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka deklaruar se me këto veprime po i jepet dorë krimit, ndërsa opozita në deklaratat e saj ka vijuar të thotë se Didi vrau një të pafajshëm. Kur do mblidhni mendjen dhe të mos i jepni kurajo krimit? Kur ju si opozit do mblidhni mendjen dhe ta përdorni foltorën e kuvendit për të përkrahur ligjin, për të përkrahur drejtësinë dhe policinë e shtetit? Po keni ndonjë merak, ju garantoj edhe kur t'i dilni për krah ndonjë krimineli apo pengmarsi, siç bët me atë video ndje të para 15 viteve, ju siguroj do ketë gjithmonë punonjës policie që do bëjnë detyrën për të vënë ligjin në vend, qoftë kjo dhe me koston për të vrarë keqbërësit. Detyra e policisë shtetit është i kapi keqbërësit dhe t'i vendosi para drejtësisë. Është drejtësia ajo që jep verdiktin nëse janë të fajshëm apo janë të pafajshëm. Detyra e policisë shtetit nuk është të vrasë njerëz, aq më tepër njerëz të pafajshëm. Përveç njeriu që akuzohet si pengmarës, atje është vrarë dhe një qytetar grek i pafajshëm. Është futur automatikun derë të autobusit dhe është vrarë qytetari pasager që vinte nga Greqia. Qytetari pafajshëm. Dhe ky njeri, jo vetëm që nuk mund të jetë hero, por ky njeri duhet të jetë në bangën e të akuzuarve. Distancioni, ju a them seriozisht, distancioni urgjentisht nga buta të rreqet e Flamur Nokës edhe të Alberistanit, se nuk kanë lidhje fare me vlerat më të mira të Partisë Demokratike. Nuk është kjo Partia Demokratike që ka nevojë ky vend sot. Pse u zhduk kjo video? Pse kjo video nuk ishte ke provat që u administrua në procesin që u hapi prokuroria për këtë rast? Ju pastaj e merrni dhe e gradoni, merrni e gradoni, sepse keni katandisur policin si mos më keq.